Një grua mbeti e vdekur në një aksident rrugor këtë mëngjes në rrugën Konferenca e Pezës pranë zonës së njohur me emrin Misto Mame në kryeqytet. Raimonda Haldeda, 44 vjeçare nga Tirana, ishte duke kaluar nga njëra anë rrugës në tjetrën kur u përplas nga një automjet Volkswagen Golf AA708KN, që drejtohej nga një person i cili u ndalua nga policia. Aksidenti ndodhi kur gruaja kishte kaluar në një kursi rruge përpara një autobusi dhe ishte duke tentuar të kalonte në anën tjetër kur u mor përpara nga automjeti Volkswagen Golf. Nga përplasja, gruaja mbeti e vdekur në vend, pa pasur mundësi të jepë ndihmë e parë. Policia nisi hetimet për aksidentin, ndërsa ndaj drejtuesit të automjetit u mor masa e arrestit në flagrancë për shkelje të rregullave të qarkullimit deri në sjarimin e rrethanave të aksidentit. Dyshimet e hetuesve janë se gruaja mund të ketë ndërprerë rrugën veturës në mënyrë të papritur. Policia mori dëshmi të disa personave si dhe deklarimin e shoferit i cili ka pretenduar ndërprerjen e rrugës. Pritet që një akt ekspertimi të përcaktojë dhe shkakun e aksidentit.